Ekonomia informale në vend arrin në shifra alarmante, fakti bërë ditur shpeshherë nga ekspertë të fushës së ekonomisë, por e konfirmuar edhe nga kontrolli i lartë i shtetit. Sipas këtij institucioni, kasat fiskale me një kosto prej 46.5 milion euro nuk kanë qenë efikase në uljen e evazionit, pasi sipas raportit të publikuar për efikasitetin e kasave fiskale, thuhet se ekonomia informale ka arritur në nivelin e 50%, por a ka fajtor për rritjen e informalitetit, e përpasoi mungesë të realizimit të ardhurave dhe a ka një zgjidhje. Eksperti Alban Zusi shprehet për Report TV se zgjidhja do të jetë shumë e shpejtë dhe e mundur, sipas tij duhen politika sektoriale dhe ulje të taksave për biznesin që të rritet deklarimi. Pa diskutim që ka zgjidhje, pa diskutim që ka shpresë dhe mundet që zgjidhja të jetë shumë e shpejtë, nëse do të kishte një politik, një strategji të mirë fillt për formalizimin e ekonomisë. Kur taksat ulen, të ardhurat shtohen, të ardhurat mblidhen, ose le të themi informaliteti ulet, pra në qoftë se ne do kishim ulje të taksave, do kemi pa diskutim formalizim të ekonomisë. Në uljen e evazionit fiskal nuk ndikoi as aksioni i gjerë anti-informalitet, pasi nga akt konstatimet e inspektorve, rezultoi se 35 deri në 40% e bizneseve kryenin shkelje. Për Zusin faj nuk qëndron tek inspektorët, por tek mungesa e një sistemi të detajuar që rrit vetë deklarimin. Nuk mund t'i fajsojmë, thash edhe një herë, ato 200-300 inspektor tatimor, pse nuk na pas kanë luftuar evazionin fiskal, apo edhe ato 100 apo 200 doga njerë, pse nuk na kanë luftuar evazionin fiskal. Përsa kohë ne nuk ju kemi dhënë instrumente të cilat nuk të lënë të lëvizësh nga një kuadratit caktuar, dhe të cilat do të krijonin edhe frikë në këto inspektor, ndaj çdo lloj tentativet abuziviste. Pikpyetja e vitit 2020 është fiskalizimi. A do të bëjë të mundur uljen e informalitetit? Nuk e kam shumë të qartë se në çfarë konsiston, le të themi, ose si e ka menduar ligji për fiskalizimin për ta zgjidhur ose për ta fituar betejën me informalitetin. Diçka ka për të ndodhur, pa diskutim që një përmirësim ka për të ndodhur, por kam frikë se do krijoj dëme në aspektin e menaxhimit veçanërisht tek bizneset e vogla. Për ish ministrin e bushësisë viti 2019 nuk ishte një vit as pak i mirë për biznesin, përveç se pati ulje të kërkesës, ndërmarrjet dhe bizneset më shumë humbën se sa fituan.